Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah, ka thënë autori i librit Sharh as-Sunnah, Imam al-Barbahari, Allahu e mëshiroft, Rabbuna awwalun bila mata wa akhirun bila muntaha, ya'lamu as-sirra wa akhfa. Zoti ynë është i pari pa fillim, i fundit pa mbarim, e din ya'lamu as-sirra wa akhfa, e din gjërat e fshehta edhe ato që janë më të fshehta. Wa huwa ala arshi istawa, ai është i lartësuar mbi arshin e tij. Wa ilmuhu bi kulli makan, dia e tij përfshin çdo vend. Wa la yakhlu min ilmihi makan, dhe asgjë, asnjë pjesë nuk fshehet, asnjë vend nuk i fshehet dijes së tij. Këtu flet autori rahimahullah, e përshkruan Allahun subhanahu wa ta'ala dhe e përmend një pjesë që në ligjëratën e kaluar e kemi përmendur, lidhje me lartësimin e Allahut mbi arshin e tij. Sheikh Rabi rahmetullahi alayh i përmend në veçanti dy argumente në lidhje me këtë tekst. Fjalën e tij ja dokumenton me fjalën e Allahut, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allahu në surën Hadid thot, ai Allahu është, pra disa emrat, katër emrat e Allahut, huwal awwal, ai është i pari, wal akhir është i fundit, wal zahir është më i larti, wal batin dhe me i afërmi, wa huwa bi kulli shay'in alim, dhe ai është i gjithditur për çdo gjë. Po ashtu pejgamberi alayhis salatu wassalam, kur e ka lavdruar Allahun te baraka wa taala, i është drejtuar anta al-awwalu falaysa qablaka shay, ti je i pari, para teje nuk ka asgjë, askush s'është para teje, pra pa fillim. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, dhe ti je i fundit, pra asgjë dhe nuk ka fund, askush nuk është pas teje. Wa anta adh-dhahir, dhe ti je më i larti, falaysa fawqaka shay, askush s'është mbi Allahun. Wa anta al-batin, dhe ti je afër çdo gjëje, falaysa dunaka shay, pra afër çdo sendi është Allahu subhanahu wa taala, pra me dijen e tij, me fuqinë e tij, por Allahu është i lartësuar mbi arshin e tij. Këta emra të Allahut subhanahu wa taala përfshin vendin dhe kohën. Koha, pra fillimi dhe fundi. Shejtani mund të përshpërit robit dyshime, por njeriu asnjëherë nuk duhet ta përshkruajë krijuesin me krijesat. Andaj Allahu është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Pra një vend nuk mund të ekzistojë e që të mos ketë dije Allahu për atë vend, dhe as një kohë, pra është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Pjesa tjetër, qala al-muallif rahimahullah, wala yaqulu fi sifati rabbi ta'ala, po ashtu nuk duhet pyetet në cilësitë e Allahut krijuesit lartësuar, lima wala kayf, pse dhe si, illa shakun fillahi tabaraka wa ta'ala, përveç ai i cili është, pra i dyshim fenë e tij, ai bën kësi pyetjesh. Pa u zgjeruar shumë në këtë pjesë, sepse kemi folur kryesisht në lidhje me këtë temë në derset e kaluara, por e fuqizon edhe këtë pjesë që në çështjet e dinit nuk bëhen pyetjet pse në lidhje me cilësitë e Allahut. Pra njeriu mund të pyes për çështjet e urtësitë të ndryshme që mund t'i nxjerrim nga ndonjë hadith, dhe kjo kërkohet, urtësitë ndryshme në dispozitat e shariatit, por nuk duhet të thellohemi duke pyetur pse, pra siç ishte rasti që Imam Maliku rahimullah është zemruar dhe ka nxjerrur njeriu nga xhamia për shkak një pyetje, pra si qëndron Allahu mbi arshin e tij. Qala al-muallif rahimahullah, mëtej Imam Barbahari e përmend një mesele, që ajo është për meseleve të mëdha, po ashtu
wal Qur'anu kalamullahi wa tanziluhu wa nuru. Kur'ani është fjala e Allahut, e zbritur nga Ai, tanziluhu wa nuruhu, dhe është drita e Tij. Wa laysa makhluqan, dhe nuk është krijuar. Li'anna al-Qur'ana min Allah, nga se Kur'ani është nga Allahu. Wa ma kana min Allah fa laysa bimakhluqin, dhe çka është nga Allahu, ajo nuk është krijuar. Pra nuk është që është e fjala e Allahut. Wa hakadha qala Malik ibn Anas, kështu kanë qartësuar Malik ibn Anas, wa Ahmed ibn Hanbal, Imam Ahmed ibn Hanbal, wal fuqaha qablahuma wa ba'dahuma, dhe fuqahat që kanë qenë para dhe pas tyre. Wal mura'u fihi kufr, pra me diskutu, me reagu, që me kundërshtu në këtë pikë, kjo është kufër. Kjo është teksti i fjalës së Imam Barbaharit rahimahullah. Thot Sheikh Rabia Allahi e mëshiroft, të dytë, wa minhum al-a'immatu madhhab ahli sunnati wal jamaa, madhhabi ahli sunnati dhe xhamatit, wa ala ra'sihim as-sahabatu al-kiram, në vijën e parë sahabët e nderuar, wa man tabi'ahum bi ihsanin, dhe ata që ndjekin rrugën e tyre, wa minhum al-a'immatu al-'idham, dhe ata imamet të mëdhej, wa minhum man dhakarahum al-muallif rahimahullah, prej tyre ata që i përmendi autori e kanë këtë çështje të prerë me një gojë, me një fjalë, me një vendim, an al-Qur'ana kalamullah, se Kur'ani është fjala e Allahut, wal Qur'an ilmu, Kur'ani është fjala edhe dija e Allahut. Akhbara bidhalika rabbuna, për një gjë të tillë neve na ka qartësuar Allahu në librin e Tij, se Kur'ani është fjalë e zbritur nëpërmjet melekut Xhibril të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra fi muhkem kitabi, e ka qartësuar me argumente të qarta. Fal qailu bi anna al-Qur'ana makhluqun yukadhibu Allah azza wa jall fi akhbarih, ai cili thot që Kur'anin e ka krijuar Allahu, ai e përgënjeshton fjalën e Allahut te baraka wa taala, dhe bien لأن القرآن من علم والكلام صفة من صفاته, pra e përgënjeshton, dhe kjo është pra përgënjeshtimi fjalës së Allahut. Fal mu'tazilatu wal jahmiyya wa ghayruhum, mu'tazilat dhe jahmiyët dhe të tjerë, ankaru sifat Allahi ta'ala, i kanë mohuar cilësitë e Allahut, si që pra al mu'tazila, al jahmiyya, të cilët i pari që ka sjell këtë bindje apo këtë bidat, pra ka filluar, si që Sheikhul Islam Ibn Taymija, esenca dhe gjeneza e këtij bidati është kur ata janë nisur nga ajo që trupi i njeriu është prej gjymtyreve, edhe është i krijuar, dhe nga këtu e kanë përngjasu me krijuesin dhe e kanë mohuar që Allahu të ketë folur. Prandaj përmend Sheikh Rabi ibn Hadi Allah i mëshiroft që Imam Sabuni rahimullah në librin e tij Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, një prej dietarëve të sunetit më hershëm, e ka përmendur fjalë selefit dhe argumente të fuqishme që e shfuqizon këtë bidat që është ardhur prej Ja'd ibn Dirham, pastaj Jahm ibn Safwanit, mëtej Wasil ibn Ata, dhe kanë kalu te Mu'tazile. Pra në mënyrë graduale, shihni pra bidati kur fillon lind, për këtë duhet goditet në momentin e parë, që të mos përhapet, sepse njerëzit futen dyshime, dhe për këtë duhet parandalohen edhe duhet luftohen, në veçanti bidatet që kanë bëj me cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, sepse janë devijim. Thot Sheikh Rabia Allahi e mëshiroft, o min hadhihi sifat, për cilësive të Allahut është sifatul kalam, cilësia e të folurit. Idh tekellem Allahu bil Kur'an wa tekellem bil Taurat, Allahu ka folur, fjale Allahut është Kur'ani, Tevrati, Injili. Innama amruhu idha arada shay'an, argumenti nga Allahu Kur'ani është me të vërtet, kuptimi i ajetit. Innama amruhu, çështja e Allahut është idha arada shay'an, kur ai dëshiron diçka, an yaqula, ai thot kun, an yaqula lahu, thot para çështje kun feyakun, bëhu edhe bëhet.
wal makhluqat kulluha khuliqat bi kalami subhanahu wa ta'ala. Të gjitha krijesat janë kriju me fjalën kun, e përmend Sheikh Rabia. Pra ajetin me cilin argumenton. فربنا تعالى موصوف بالكلام قديم في الأزل. الله është i përshkruar çdo herë me këtë përshkrim që Allahu flet, si të doj aj, kur të doj aj, yatakallamu mata sha wa idha sha. Pra kur të don Allahu flet, innama amruhu, me të vërtetë çështja e Allahut është idha arada shay'an, kur Allahu don një çështje, an yaqula lahu, që thot kun fayakun. خلق الأشياء كلها بكلامه. Të gjitha I ka kriju me fjalën e tij. خلق السماوات والأرضين والجنة والنار. 7 palqej, toka, xheneti, xhehenami, të gjitha këto krijesat, pra gjallësa, njerëzit, bota bimore, të gjitha këto, të gjitha janë të krijuar me fjalën e Allahut kun feyakun. Al-Mu'tazila wal-Jahmiyya, Mu'tazila dhe Jahmit, të cilët thonë Inna kalamullahi makhluq, hadha kufr, kjo është fjalë kufri, sepse është përgënjështrimi fjalës së Allahut. Allahu thot në Kur'an: "Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'ajirhu." Nëse dikush nga mushriket kërkon me I dhon besë me hin mesin e muslimanëve, fa'ajirhu, jepi atij besë. Hatta yasma kalam Allah, derisa ta dëgjon ai fjalën e Allahut. Pra tekstualisht Allahu ka thënë jepi ati besë të futet, hatta jesma, derisa ai ta dëgjon kalam Allahi, fjalën e Allahut, thumma ablighu ma'mana. Imam Sabuni rahimahullah e përmend në librin Aqidat as-Salaf wa Ashabul Hadith argument, thot: Nazala bihi Jibrilu ala rasuli Jibrilu, meleku Jibril e ka bartur te Muhamedi alayhi salatu wassalam Kur'anën arabijen, në gjuhën arabe, li qaumin ya'lamun, për popullin që ka logjik dhe mendon, beshiren wa nadhiran, për gëzues dhe qortues, ashtu si thot Allahu azza wa jall në surën Ash-Shu'ara: wa innahu latanzilu rabbil alamin. Ai Allahu e ka zbritur wa innahu latanzilu rabbil alamin, pra është I zbritur Kur'ani nga Rabbil Alamin, Zoti I botëve. Kush është I zbritur? Kur'ani. Nazala bihi ar-ruhul amin, atë e ka bartur ar-ruh, meleku Jibril, që këtu përshkruhet ar-ruh, shpirt. Kështu e ka përshkruar Allahu në Kur'an në disa vende melekun Jibril, shpirt. Për çfarë? Sepse trupi pa shpirt është I vdekur. Andaj jeta në të cilën jetojnë njerëzit, kjo dunja, pa atë që ka pruar meleku Jibril janë të vdekur. Pra pa udhëzim njeriu është I vdekur. Pa udhëzim është njeriu I vdekur. Dhe ardhja e Jibrilit, pra Jibrili quhet shpirt sepse ka bart shpallin që gjallëron, pra udhëzon në gjallë njeriu nga devijimi. Al-Amin edhe besniku. Pra është besnik. Ala qalbika, në zemrën tënde Muhammed, li takuna min al-mundhirin, që ti t'jesh nga ata çortuesit, thirrësit, paralajmëruesit, bi lisanin arabiyyin mubin, me gjuhën arabe të qartë. Imam Sabuni rahimahullah thot te fjala e Allahut, ai është I zbritur nga Zoti I qiejve, Zoti I botëve. Nuk ka thënë, thot Imam Sabuni, makhluqu rabbil alamin, I krijuari nga Zoti I botëve, por I zbritur. Allahu ka thënë Kur'anin e kam zbrit, por nuk e kam krijuar. Që të mos haroj t'ju përkujtoj me këtë një pjesë, ka në argumente që prej shenjave të kiametit është kur zhduket Kur'ani. Minhu bada wa ilayhi yaud. Nga Allahu ka ardhur te kaj do të kthehet. Pra, prej shenjave të kiametit është në akhiruz zaman njerëzit nuk e gjejnë më Kur'anin. Ky Kur'an, pra siç është, nuk e kemi tani këtu një Kur'an, si që është pra Kur'ani, në një moment kur Allahu e ngrin qiell, pra është vetëm mbetet libri, mirë, por nuk mbetet, do të thonë, nuk mund ta lexosh Kur'anin, sepse minhu wa ilayhi ya'ud, tek Allahu kthehet. Pra nuk do të kenë njerëzit më me lexu Kur'an, po kjo është në çastin e fundit dunjas, pra para si me ndodh dita e gjykimit.
Dhe kjo është një prej argumenteve të qarta që Kur'ani nuk është i krijuar. Pra fjala Allahu do të ngritet. Nga ai është ardhur dhe tek ai do të kthehet. Prandaj me këtë argumenton Imam Sabuni rahimahullah, po ashtu e përmend në këtë libër se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxhin e fundit lam të mirës ka thënë: "Atamna'uni an uballighu kalam ala hal ballaght ala hal ballaght." A e kreva misionin tim, bartje në shpalljes. Pastaj një vend tjetër ka thënë: apo më pengoni që unë ta kryj misionin tim, që uballighu kalam rabbi, që fjalën e Zotit tim juve t'jau kumtoj. Ky është misioni im, thot pejgamberi alayhis salam. Po më pengonin këtë, ju drejtohet kundërshtarëve, apo i thret njerëzit që të ndihmojnë bellighu, pra që të ndihmojnë në përhapjen e fjalës së Allahut. Pra uballighu kalam rabbi, që t'jau kumtoj njerëzve, t'jau trasoj njerëzve fjalën e Zotit tim. E ka një poezi shumë të bukur, Sulem el-Usul ila ilm el-usul, mësuesi, një nga mësuesit e parë të Sheikh Rabis Hafidh al-Hakimi. Hafidh al-Hakimi është nga dietarët e mëdhej të ummetit në shekujt e fundit, por që ka qenë i ri në moshë. Mos gabofsha në moshën 35 apo 38 vjeçare ka vdek, shumë i ri në haxh. Dhe vdekja e tij ka qenë për Xhazan, për atë pjesë kur ka vdek, një goditje shumë e madhe. Pra ka qenë në kulmin e aktivitetit, e davetit, edhe i ri edhe dietar, gjithë e kanë dashur. Ai ka vdek moshën e re, pra në haxh, si duket nga xhetit e madh. Dhe e ka të shkruar një poezi në akide, Sulem el-Usul ila ilm el-usul, pra i përshkruan akiden e emrat e Allahut, cilësitë e Allahut, dhe një fragment, një pjesë të tij e përmend Imam Hafidh al-Hakimi dhe Sheikh Rabia në fillet e para të talebul ilmit ka marrë mësim prej Hafidh al-Hakimit. Allah yarhamuhum. كلم موسى عبده تكليما ولم يزل بخلقه عليما. Thot Allahu i ka në poezi, kellem Allahu abdehu Musa teklima. Allahu i ka folur Musait teklima. I ka folur Musait. Pra dini kur historia Musait ka ndodha e vrasja, gabimisht, është kërku ekzekutimi i tij, ka shku në Medjen, pra që ka dalë të jashtë kufive territori që i ka kontrollu faraoni, ka dalë një popull tjetër, është martu, mas 11 vjetë është rikthy. E ka marrë gruan edhe familjen e tij, edhe është kthy që me taku nanën e vetë, me taku vllahun e vetë të popullit vet. Pra ende pa u pejgamber. Dhe aty kur e ka humb rrugën, pra kur e ka pa një zjarr dhe ka thonë shkoj të marr një dritë të uzohem, aty ka folur Allahu subhanahu wa ta'ala, inneni ana Allahu la ilaha illa ana, unë jam Allahu që nuk ka të adhuruar me merit përveç meje, fa'budni wa aqim as-salat. Apo në përshkrime të ndryshme në Kur'an kanë ardhur, por fjalët e para janë fjalët e tauhidit. Inni ana rabbuk, unë jam Zoti yt, fakhla'na alejk, pra heki ato këpucë që i ki, nalët, sepse kur njeriu hyn në një vend të pastër, sigurisht se i hek pra këpucët e tij. Dhe kur ka hy Musa alayhis salam i ka dëgjuar këto fjalët e para, inneni ana Allahu la ilaha illa ana, unë jam Allahu që nuk ka të adhuruar me merit pas meje. Prandaj kellem Allahu Musa teklima. Allahu i ka folur Musait. Dhe çfarë thonë ata, nuk i ka folur Musait, e ka kriju zonin Allahu sikur pra pema i ka folur Musait. Prandaj kellem Allahu Musa wa lam yazal bi khalqi alima. Dhe Allahu është i gjithditur mbi krijesat e tij. Kalamuhu jalla anil ihsa wal hasri wan nafadi wal fana. Fjala e Allahut nuk mund të numërohet, nuk mund të përkufizohet. Pra ka dallim. Nuk mund ta numërojmë fjalën e Allahut, nuk mund ta numërojmë as me kufizu kaq është. Dhe as nuk ka fund fjala e Allahut, nuk përfundojnë fjala e Allahut. Pastaj thot: "Law sara aqlamun
law sara aqlaman jami'u ash-shajar, sikur krejt drunjet në tokë çka ekzistojnë shndrohen në pend. Wal bahru tulqa fihi 7 abhur, edhe krejt 7 detra të shndrohen në ngjyrë. Pastaj thot wal khalqu taktu bi kulli anin fanat wa laysa al-qawlu minhu fani. Wal khalqu krejt njerëzimi, krejt e marrin lapsin dorë. Wal khalqu taktu bi kulli an. Krejt çka kanë, pra i shndrojnë lisa të mëdhenj, drunj të mëdhenj mbi sipërfaqen e tokës dhe i bëjnë pend me cilën edhe përgatiten me shkru. Wal khalqu taktu bi kulli an. Fanat wa laysa al-qawlu minhu fan. Pra shtjesë që kanë ardhur argumente në surën kur e lexoni surën Kaf, ajetet e fundit, pra edhe më ushtu 7 detra tjerë, ngjyrë më bo, do të thahen fletët, do të shtjeren detrat dhe nuk do të marrin fund fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Law sa wal khalqu wal qawlu fi kitabi mufassal. Thot Hafidh al-Hakimi, wal qawlu fi kitabihi al-mufassal. Argumentet janë qarta në librin e tij bi annahu kalamuhu al-munazzal. Se Kur'ani është i zbritur te Muhamedi alayhi salatu wasallam, ala rasul al-Mustafa khair al-wara laysa bi makhluqin wala bi muftara. I zbritur te njeriu më i zgjedhur, Muhamedi alayhi salatu wasallam, që as nuk është i krijuar, as nuk është i shpifur, Kur'ani. Pastaj thot yuhfadhu bil qalbi wa bil lisani. Kur'ani ruhet bil qalb, në zemër, wa bil lisan, me leximin e Kur'anit e ruajnë, bëhen sebeb me ruajt fjalën e Allahut azza wa jall, pra me hifz, me lexim. Yutla kama yasma bil adhani, ai lexohet, e lexojnë kama yusma bil adhani, po ashtu dëgjohet me vesh. Kadha bil absari ilay yanzaru, edhe me sy shikohet, wa bil ayadi khattuhu yusattaru, edhe me laps shkruhet. Wa kullu dhi makhluqun haqiqa, dhe këtë që ka krijuar Allahu, këtë që ka krijuar Allahu, dune kelami bari al-khaliqa, përveç fjalës e Allahu që është shpikësi gjithçkaje. Jallat sifatu rabbina ar-rahman an wasfiha bil khalqi wal hadthan. I pasër është Allahu që nga ajo që mund t'ja veshin të devijuarit që Allahu, pra cilësi që nuk përkojnë me cilësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Fas-sautu wal alhanu sautu al-qari. Fas-sautu wal alhanu, ai që reciton, ato që dëgjojmë ne, pra zëri është i krijuar. Ai që reciton me zërin e bukur, ai është i krijuar. Lakinnama al-matlubu, por ajo që recitohet al-qawl al-bari, është fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Fas-sautu wal alhanu sautu al-qari, lakinnama al-matlubu qawl al-bari. Pra këtu i përmend Hafidh al-Hakimi rahimahullah në Sulam al-Wasul. Ibn Khuzaima e përmend në Sabuni, po ashtu në atë libër që përmend Sheikh Rabia, pra Imam As-Sabuni në librin e tij Aqidatus Salaf, këtë na përmend Sheikh Rabia që Ibn Khuzaima thot al-Qur'anu kalamullah, Kurani është fjala e Allahut, ghayru makhluq, nuk e ka krijuar Allahu. Faman qala in al-Qur'ana makhluq, kush thot që Kur'anin e ka krijuar Allahu, fa huwa kafirun billahi al-azim, ai është pabesimtar. La tuqbal shahadatu, nuk i pranohet dëshmia, wala yu'adin marad, dhe nuk vizitohet nëse sëmurët, wala yusalla alayhi mat, dhe nuk i falet namazi xhenazës nëse vdes, wala yudfanu fi maqabir muslimin, nuk varroset në varrezat e muslimanëve, wa yustatab, kërkohet nga ai pendimi, fa in taba, nëse pendohet mirë, wa illa duribat unuqah, përndryshe duhet të vritet. وهنا لابد من بيان شيء وهو këtu thot Sheikh Rabia ka një shërim që duhet ndalemi, anna man qamat alayhi al-hujja, për atë që ngritet argumenti, pra rregull, për atë që ngritet argumenti, fa huwa kafir, ai është kafir, ai është pabesimtar sepse përgënjeshton fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Wa tantabiq alayhi hadhihi al-ahkam, për atë vijnë në diskutim këto vendime, këto fjalë, për atë që ngritet argumenti që Kurani
nuk e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Wa man yuqallid fi dhalika wa huwa jahil, ai cili e pason njëri të tillë që bën këtë kufër të madh, yakunu dhallan mubtadi'an, ai është i devijuar mubtadi, lakin la nukaffiruhu, ne atëherë mirë, po ne nuk bëjmë gjykim se ai është kafir. O in kulna fi haqqi kafar, edhe pse ne themi që ai ka bu kufër, mirë po sa i përket njerëzve të rëndom që pasojnë dikon verbrisht dhe ne nuk themi që janë prapa besimtar. Wa hadhihi al-aqwal wal a'mal, nëse vihet ndonjë argument që dikush prej selefit ka bë tekfir mbi një individ saktuar, qoftë nga xehmit apo të ngjashëm me ta, është si rezultat që atyre ju është bërë qartë dhe ju kanë ngrit argumenti individëve të caktuar. E ndaj atyre që nuk kanë bërë tekfir, sigurisht se dietarët nuk kanë ngritur ndoshta argumente të mjaftueshme ndaj tyre. Prandaj është pjesë shumë e rëndësishme që nuk duhet të ngutemi. Prandaj yutlaq alejhim al-kufr ala wajh al-umum. Gjykimi mbi ta është në mënyrë të përgjithshme. Por ama inda at-ta'yin fala yukaffir illa man qamat alayhi al-hujja. Pra nuk duhet thuhet se është kafir derisa të ngritet argumenti. Wa in waqa'a al-insanu bi mukaffar, edhe nëse bjen në kufër të qartë. Wa hadha at-tafsir huwa madhhab as-salaf. Ky sqarim nuk është mëdhëbi i selefit. Është mëdhëbi i selefit. Anna alladhi yaqul ai cili thotë Kur'ani makhluq, Kurani është i krijuar, kafir ala wajh al-umum. Në mënyrë të përgjithshme thuhet që është kafir. Për shembull, ne po marrim tani një shembull që më pas më të qartë ju. Sikur mesela që ne nuk themi për askënd që është banor i xhenetit përveç ato që ka qartësuar, pra si mesele, duhet të kuptojmë një diçka. Ne nuk themi që banori i xhenetit është filani. Ne nuk themi që Ibn al-Qayyim do të jetë në xhenet. Ne nuk themi kështu. Ose nuk themi një pabesimtar me emër që është në zjarr. Pra, por themi, kush e bën këtë vepër, ai është në zjarr. Pra në mesele që përmenden akidet selefit, që nuk duhet është shumë rëndësimi mësu këto parime, se kur mësojmë këto parime, pastaj nuk vim deri në devijime. Nuk vim deri në devijime. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka në argumente që ka mallkuar atë që pin alkool. Është i mallkuar ai që e pin alkoolin, ai që e shet alkoolin, ai që i ka përmendur me thon kush prodhon gjithë ato që njohen hadith. Por ka ndodhur që një njeri i cili ka përdorur alkool në kohën e pejgamberit alayhis salam, i ka thonë një person tjetër akhzaq Allah, e ka mallku. Allahut mallkoft, Allahut shkatroft. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la tu'inu alayhi shaytan. Mos i ndihmo shejtanit kundër vllaut, kundër këtij besimtari. Pra nuk e ka mallku pejgamberi ai sa atë person, edhe pse ka përdor alkool. Prandaj sepse njerëzit mund ta bëjnë një vepër të njëjtë, mirë po janë të ndryshëm. Mund ta bëjnë një vepër të njëjtë, mirë po janë të ndryshëm. Pra do të vjen një grup që do për me luftu, do me thonë në kohën e Mehdiut, që apo në para ditës së gjykimit, pishenja u të kiametit, që pra vinë me shkatru qabën, dhe Aisha radiallahu anha ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pra gjithë ata që marrin pjesë, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yub'athuna ala niyyatihim, do të ringjallën bazë niyeteve të tyre. Pra mund të ketë njëri që nuk mund ta di krejtësisht për çfarë shkon, çfarë vepron. Pra ka njerëz, Hatib ibn Belta, dini që njëri ka marrë pjesë luftën e Bedrit. Edhe Hatib ibn Belta ka bërë një gabim shumë të madh. Çka ka bërë Hatib ibn Belta? Kur pejgamberi alayhis salatu wassalam, kur kanë thyer marrëveshjen e Hudejbiyes mushrik, pejgamberi alayhis salatu wassalam tani më ka pas të drejtë më shku edhe më shliru Mekka. Po të mos e thyenin ata marrëveshjen, pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk do të shkonte më shliru Mekka. Derisa të kalonin kushtet, e për një për kushtet u ka qenë që 10 vite mos ketë luftë mes tyre. Ata kanë thyer marrëveshjen. Tani pejgamberi alayhis salatu wassalam ka përgatitur shtrinë më shku më shliru Mekka. Apo? Dhe
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u nisur vetëm që i ka njoftuar meleku Xhibril që një musliman pra është nisur një grua që mi jap lajmin mushrikëve. Kur t'ju jepet lajmi mushrikëve që u ka vjen pejgamberi sa ato sa ushtri, ata ose do të iknin, ose do të organizonin, ose do të ndodhe gjakderdhje. Pra ishte lajm shumë i madh. Ishte lajm shumë i dëmshëm për muslimanët. E ka dërguar Aliun radiallahu anhu, dhe gjatë rrugës e ka zënë këtë lloj grupit njerëzve duke shku, dhe i ka thënë një grua, ti e ke letrën që po shkon, dhe ajo ka refuzu, derisa Aliu radiallahu anhu, aq ka qenë i sigurt në fjalën e pejgamberit alayhis salam, dhe kjo është një mësim shumë i madh, që fjala e pejgamberit alayhis salam është hak. Pra kur i kanë humbë shpresat gohen e Aliut, një xhavarit që e ka dorën sikur gjini i grus, gjithë i kanë humbë shpresat, nuk e kanë gjetë mesin atyre kufoma të xhavaritëve. Aliu radiallahu anhu ka thënë, ma kadhabtu wa ma kudhibtu. As nuk im ka raju, as ka rajt pejgamberi alayhis salam. Krejt derisa e ka gjetë në fund. Pra nuk është ndalë, ka qenë i sigurt, ka besu më shumë bindjeve të pejgamberit, fjalëve të pejgamberit se sa veprimit që kanë bërë sahabët. Edhe këtu ajo ka refuzu, pra femër. Ka menduar që tani një burr do të largohet prej saj, por Aliu radiallahu anhu ka thënë, betohem në Allahun se nëse nuk ma jep këtë farloj letre që e keti, unë i besoj pejgamberit alayhis salam, do të detyrohem të marr masa më të ashprat, pra të zhvesh trupin derisa të gjendet kjo letër. Edhe e ka marrë, ka nxjerr nga flokët e saj, e ka thonë. Kush ta ka thonë ty? Hatib ibn Belta. Këtu ka shumë, kjo është një mësim shumë i madh. Kur ja ka thonë pejgamberit alayhis salam, kush Hatib? Omer radiallahu anhu më njëherë është ngrit, ka thonë, hadha munafik. Kjo është munafik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pyet Hatib, çka ka ndodhur me ty? Ti ke marrë pjesë luftën e Bedrit. Çfarë ka ndodhur? Por për këtë arsye nuk duhet me qenë emocional, me ndërtu vendime mbi emocione, mbi mlef, pa u qartësu argumentet. Çfarë ka thënë Hatib ibn Belta? Ka thënë, o i dërguari i Allahut, jo pse kam dash kufrin e pe urrej islamin, por kam pas frikë, i kam familjen, i pjesëtar të familjes Mekke, kam menduar që me këtë letër unë do të bëhet sebeb me më shpëtu familja mua atje. Ta nuk e kanë ditë që do të çlirohet Mekka pa gjakderdhje, pra nuk e kanë ditë rrethanat e luftës. Pra sahabët nuk i kanë ditë si rrjedhin gjanat. Të ardhmen e din vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe pejgamberi alayhis salam ka thënë, çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ka thënë, mos e prekni. Për çfarë? Ku e dinte Allahu i ka falë, pra banorët e Bedrit, luftëtarët e Bedrit janë të falur. Por dietarët tu nxjerrin një mësim shumë të madh. Thonë, ka dallim mes miqësimit me pabesimtarët. Miqësimit me pabesimtarët, dhe kjo është pra me u miqësu duke pasur qëllim dëmtimin e Islamit. Kjo është dalje prej feje. Mirë, por nëse ki qëllimin me u miqësu ti për çështjet dunjas, për intereset dunjas, çfarë ka thonë Allahu në Kur'an? Oje që keni besuar, mos i merrni për miq pabesimtarët. Armiqt që janë armiqtë e midhët juaj. Pra i ka thirrur, o ju besimtar, pra mos binin këtë gracë. Pra ata të cilët bashkëpunojnë me pabesimtarët, me qëllim e dëmtu Islamin dhe muslimanët, kjo është dalje prej feje. Nëse dikush bashkëpunon me pabesimtarët për çështjet interesit, për çështjet dunjas, nuk e ka që edhe nëse dëmton musliman, kjo nuk ka dalje prej feje. Prandaj këto janë sqarime që duhet me pas parasysh. Andaj, sa i përket pra vendimit mbi dikën që është kafir, edhe nëse bën pra është devijim shumë i madh, siç është Allahu na ruajt me thonë që Kurani është fjala e Allahut subhanahu wa taala, fjalë që ka thonë Said Qutbi ka thonë el Kuranu min sun'illah. Kurani është për fjalës që ka krijuar Allahu. Pra këta thonë kanë vështirë mi kuptu sun'illah, sun'a do të thonë masna,
Pra, fabrik, prodhim, sonë dhe me thonë mu kriju. Shumë e qartë është gjuhën arabe. Kur'anu min sunna illa me thonë, kjo është fjalë kufri. Por, a ka bo kush të këfirë se i të kotë bin për ehli sunetit? As kush nuk e ka bo të këfirë. Por a ka pas kufriate, gjithsesi ka pas. Pse nuk e kanë bo të këfirë? Asel Kardawi ka dhe fjalë shumë të rënda, ka thonë me zbritë Allah në tokë, nuk i merë 99% të votave. Pra ka dash me i njëru, ato ku ka ndodhë, ka dash me nënçmu zgjedhjet në jahudive që i kanë bo, ka dash me nënlërsu në këtë mënyrë, edhe ka thonë, me zbritë Allahun tokë, nuk i merë 99% të votave. Pra është fjalë kufër. Që është kufër, kjo nuk ka diskutim. A ka bo kush të këfirë Jusuf el-Kardawi? Për çfarë? Sepse dietarët në çështjen e tekfirit janë shumë të kujdesshëm. Pra kanë njëjtën akide, njëjtën program, njëjtën rrugë, akiden e selefit, pa u ngrit argumentet, nuk e di çfarë qëllimi kanë. Andaj tasarrufi tekfir, nxitimin tekfir është sigurisht është për rrugës e xhavarixhve. Dhe ehli suneti janë larg asaj. Dini që edhe Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah që akuzojnë i ka bërë qafira. Dhe me thonë ai nuk ka qenë njëri shumë i kujdesshëm në këto çështje. Prandaj, përmbledhja e saj është se Kurani është fjala e Allahut e zbritur nëpërmes melekut Xhibril dhe nuk është ashtu siç e ka krijuar njeriu tokën dhe qiellin. Allahu nuk e ka kriju Kur'anin, por është fjala e Allahut. Allahu flet kur të doj, si të doj, subhanahu wa ta'ala. Kaq është e personte, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.